kemi një bashkëshort që gjithmonë është i njëanshëm, pra le të themi siç i thuhet popullorisht man krahun e nënës, dhe nusja ku ndahet tashmë durimi nga nënshtrimi. Pra, kur duhet të reagoj dhe si duhet të reagoj nusja në këto raste? Atëherë më e mira është që ajo, domethënë, të bëjë reagimin e vet, të ketë, le të themi, si fillim vetë përmbajtjen dhe durimin. Në momentin që e sheh që situata po i merret për dobësi, atëherë ajo dërgon sinjalet e parë tek burri i saj dhe bashkëshorti i saj. Nëse burri i saj, pra bashkëshorti, prap nuk e vënë ujin zjarr, siç thot populli, ose man krahun, siç e thua ti, të nënës apo babait apo të netërisë, atëherë në këtë rast normalisht që gruaja ka të drejtë ta ngrejë, le të themi, shkallën e ankesës së saj tek prindrit e saj. Dhe këtu del ajo që ne themi në Islam kujdestaria. Duhet të ketë një kujdestar, duhet të jetë një kujdestar, etj. Ky është ai roli. Pra është dikush që nesër pas nesër i del në mbrojtje kësaj vaze, thotë prit se gocës timi është për padrejtësi, prit se motrës timi është për padrejtësi, prit se mbesës timi është bërë padrejtësi. Pra është dikush nga familja e saj, nga gjaku i saj, që një moment caktuar del dhe përballet me situatën dhe padyshim duhet bërë kjo gjë. Dhe unë domethënë e inkurajoj që nuset në momentin që ka, le të themi, shkelje padrejtësi, në momentin që i hyhet në hak, siç përdoret, pra ajo në momentin që nuk gjen zgjidhje tek burri i saj, unë sugjeroj dhe i mshoj më të madhe që çështja shkoj tek prindërit e saj, tek kujdestari i saj, në mënyrë që të shkojnë në vend drejtësia dhe në mënyrë që të kufizohet padrejtësia. Absolutisht ne nuk jemi që ta uli kokën, absolutisht ne nuk jemi që të dhunohen të drejtat e saj. Normalisht nëse ajo duron për hatër të Zotit e për hatër të fëmijëve, ku është çështje e saj dhe zgjidhja e saj, por që i lejohet kjo që thash unë, i lejohet.